një publikim i përvitshëm i revistës Forbes. Nerita Ngjergo është me mua në studio për të na sjellë edhe kush janë njerëzit më të pasur. Mirë se erdhe. Përshëndetje Asmal. Kush janë njerëzit më të pasur dhe nga çfarë fushash vijnë? Pasuria e 10 njerëzve më të pasur në botë arrin në rreth 1.2 trilion dollar. I pari në listë ka më shumë se 200 miliard dollar, që është Bernard Arnault, dhe që kryesisht ka kompani që zotëron firmat ose markat të luksit. Bernard Arnault, i ati ti ka qenë një biznesmen ndërtimi, dhe në ngjyrëmët e të atit arriti që të krijonte një pasuri multimiliardash, duke u bërë një nga njerëzit më të suksesshëm në kompaninë e mallrave të luksit në tregtin, kryesisht në qendra tregtare dhe një nga influencierët më të mëdhenj në botë për markat më të fuqishme në planet. Ka qenë Elon Musk i pari, por tashmë është Bernard Arnault, gjithmonë në listën që përditëson Forbes, dhe kryesisht pasuria e njerëzve më të pasur në botë lëviz si pas aksioneve në bursa. Pra, ajo që ka zotërojnë këta biznesmen, po themi të fuqishëm, shkon gjithmonë në luhatje me bursat dhe aksionet që lëvizin përgjatë viteve. Elon Musk, siç dihet, është një figurë publike, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por me ndikim ndërkombëtar. Zotëron kompaninë Tesla, SpaceX, edhe së fundmi edhe kompaninë e rrjeteve sociale Twitter. Ka një pasuri neto prej rreth 200 miliard dollarësh, aktualisht është 196 miliard, njihet për deklaratat e tij kontroverse. Por sigurisht mbetet një nga njerëzit më me ndikim jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por edhe në gjithë globin. Madje duke parë edhe financimin e viteve të fundit, ka kontribuar edhe në shtetin e Ukrainës, duke shpërndar rrjetin e internetit për mes kompanisë të SpaceX. Pra ndikimi i këtyre njerëzve është shumë i gjerë se sa vetë ndikimi financiar që mund të kenë ata tek familja tek apo tek punonjësit e tyre, por kanë edhe ndikim në rrafshin politik edhe në sferën ndërkombëtare. I treti është Jeff Bezos, i cili zotëron kompaninë Amazon, kompaninë e shpëndarjes së mallrave në distancë, domethënë përmes komunikimit që bëjnë klientët me kompaninë Amazon. Zotëron një pasuri neto prej 117 miliard dollarësh. Pra kryesoj një francez, dy amerikan. Janë francezi, po kryeson tashmë pasi ka kaluar të dy amerikanët, por kanë bërë pasuri, po themi, Musk edhe Bezos edhe gjatë pandemisë. Atëherë kur shumica e bizneseve ishin të mbyllura, duke qenë duke investuar në kompani teknologjike dhe duke kryer një shërbim në distancë, i pa lidhur me aspekte shëndetësore apo me aspekte sociale, sigurisht që pasuria e tyre në vlerë është rritur gjatë vitit 2020 për të ecur më tej edhe në vitin 2022-2023. Këta janë secili individ identifikohet me vetëm një kompani. Domethënë kur themi Elon Musk, themi Tesla, por ndërkohë që aksionet e tyre janë të shtrira edhe në industri të tjera. Për shembull Arnault ka edhe kompani dhe hotele në mbar globin. E kuptoj. Larry Ellison është në vend të katërt dhe në rast se shohim listën e vendit 4 të 5 të 6 edhe këta janë amerikanë. Pasuria neto e Larry Ellison është 112 miliard dollar. Edhe ky zotëron kompani teknologjike me ndikim në rrjetet kompjuterike. Dhe pas tij vjen edhe Warren Buffett. Warren Buffett është një afarist i suksesshëm amerikan i cili njihet edhe në tregun shqiptar. Ka një mendësi, madje ka edhe libra të shkruar nga Warren Buffett, biznesi ti ecën në përmjet reklamimit underground. Pra, ajo që ka shetë Warren Buffett nuk mund të shohësht në televizor apo nuk mund të shohësht në rjetet sociale. Njerëzit janë ata që bëjnë marketingun e kompanisë të ti dhe në këtë mënyrë fitimet e ti janë rritur.
Bill Gates, edhe ky i cili ka kryesuar listën e më të pasurve në glob, tashmë renditet në vendin e 6 me 105 miliard dolar me pasuri neto. Sigurisht, duke të lëvizim pak. Kompania e tij është gjithmonë ka diferenca, madje në raste mund t'i shohësh në lëvizje ditore, mund të kenë edhe këmbime ditore. Do me thënë sepse kjo është edhe ndikimin që kanë aksionet dhe bursa në sferën ndërkombëtare. Siç dihet me kompaninë Microsoft është vënë pasuria e Bill Gates, por ajo çka vlen të përmendet në shtrirjen e pasurisë të tij është edhe investimi në toka bujqësore. Bill Gates ka shtrirje në gjithë territorin e Amerikës, investon shpesh dhe çdo vit në blerjen e tokave bujqësore. Madje mund të jetë një ndër pronarët më të mëdhenjtë të sipërfaqeve të tokave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por toka për mbjellje dhe në këtë mënyrë pasuria e tij rritet përmjet agrikulturës. Është dhe filantrop ndër të tjera, pasurinë e tij e shpëndan për shoqata bamirësie apo për po themi shtete të varfra aty ku ka nevoja. Kalojmë tek slajdi tjetër. Kjo është lista pasuese, Carlos Slim, edhe Carlos Slim ka qëndruar në krye të listës, është një individ meksikan i cili ka investuar në rjetin e telekomunikacionit. Do me thënë, pasuria e ti është rreth 90 miliard dolar sot, dhe mbetet një nga njerëzit më të suksesshëm, jo vetëm në Meksik, por ka edhe shtrirje më të gjerë, duke investuar edhe në shtetet e tjera të Amerikës Latine. Mukesh Ambiani, edhe India ka miliarder, por nuk janë në 10-ën e më të pasurve, por në rast se do të ecnin për te listës, tek 200 më të pasurit, indianët kanë një vend të konsiderueshëm në listën e revistës Forbes. Edhe ky, ashtu si Carlos Slim, pasurinë e tij ka vënë në rrjetin e telekomunikacionit në Indi. Steve Ballmer, pasuria është 81 miliard dollar, është një amerikan i cili ka pasur sukses në kompaninë Microsoft, por edhe në investime në fusha të tjera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe e dhjeta është një grua e kompanisë L'Oréal, edhe kjo nga Franca. Do me thënë, lista e 10 më të pasurve nis me një francez dhe mbyllet me një franceze. Interesante, po shumë amerikan në këtë 10-ën. Po, sigurisht që është edhe influenca e revistës Forbes, po pastaj dihet që Amerika është tregu më i madh ndërkombëtar me prodhimin e brendshëm bruto që kryeson në gjithë globin, por nga ana tjetër revista Forbes nuk mat pasurit, po themi të individve në Emiratet e Bashkuara Arabe apo në Arabinë Saudite. Është pak e vështirë të matet pasuria atyre dhe nuk listohen ose janë të veçuar nga kjo pjesa e njerëzve dhe manjatëve më të pasur në mbar globin. Do me thënë mund të ketë njerëz më të pasur, nuk po them se sa këta që janë në 10-ën kryesore, por që nuk renditen në klasifikimin e Forbes. Po sa i përket biznesmenëve kinez apo rus, si qëndrojnë në... Biznesmenët rus kanë pasur ndikim të jashtëzakonshëm deri në vitin 2020-2021. Pas shpërthimit të luftës me vendosjen e sankcioneve dhe bllokimin e aksioneve për shumë nga manjatët rus, sigurisht pasuria e tyre ka rënë dhe kanë dalë ose janë ulur shumë poshtë listës së më të pasurve në glob. Do me thënë efekti i luftës që ka sjell vendimarja e Rusisë për të sulmuar Ukrainën me blokimin e vendeve europiane dhe amerikane dhe shumicës e vendeve globale në tërësi, këta manjat, aksionet e tyre janë blokuar, janë sekuestruar, ose madje dhe janë ngrirë, çka i bën ata të humbasin pasuri nga dita në dit, nga java në javë, tashmë po humbasin edhe atë po themi epitetin e të qenit manjat, apo njerëz me ndikim në sferën ndërkombëtare. Faleminderit Neritan. Faleminderit.